Zemëro, kam ra në dashuri me Lezhën. A, Lezha, të them drejtën, është super qytet, është shumë e bukur, e mrekullueshme është Lezha. Me ardhë me jetu e një ka, boll mirë është e kenë. Mos qesh more se e kam premen. Me jetu në Lezhë? Po more ça ka? Po na s'njohim kërken, me s'dim ku me gjetë shtëpi, s'dim ku me gjetë punë, nuk njohim njeri në Lezhë. Po më ke mu more këto. Si të kam ty? Po njof une Remax Lisusin. Remax Lisus? Po more. Ça është kjo? Shpin ta gjen, apartament ta gjen, vila t'i gjen, në gjen edhe burrë. Ça duhet burri ty? Po ku është ky Remax Lisus? Hajde se ta tregoj unë. Një kë mua. Tu vuò fa l'americano, americano, americano. Siente a me che t'o può fa. Tu vuò vivere alla moda, ma se bevi il whisky. Du shpin Lezhë. Qetësohuni. Ne kemi prona jo vetëm në Lezhë, por kemi edhe në Shëngjin, në breg detit. Bregdet, një aty bëra, ço, ço se ta shkruaj. Ço më bën? Shëngjin, Bregdet. Americano, americano, americano. Ma si nato in Italy, siente a me nun ce sta niente 'a fa. Ok napolitano. Qëre një atje, një jo një atje është. Atje do në shpinë? Një atje atje dua une. Hajde, hajde me mua, hajde ikom ta marrim. Po prit moj! Qëre pera erdh me zemero, qëre një të pera na ka pru Remaxi. Edhe ata ku shit tën prej Kosovët, një të e ka pru Remaxi. Edhe Kosovarët Remaxi i ka pru, a? Ta një të e ka rehatu, hajde tash më shkue me marrë çilsat. Edhe nose ti! Pa, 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 hajde. Tu vuò fa l'americano, americano, americano.